Me një dokumentar kushtuar profesor Fadil Sulejmani si dhe rrugëtimin e Universitetit Shtetror të Tetovës, mbrëm filloi ceremonia e shënimit të 20 vjetorit të themelimit të UŠT-s. Të pranishëm në këtë manifestim kanë qenë profesor, ministra, rektor të Universitetit të Prishtinës dhe Tiranës, intelektual dhe student të shumtë. Rektori i UŠT-s Vullnet Ameti në fjalimin e shënimit të 20 vjetorit të themelimit të Universitetit Shtetror të Tetovës me këtë rast u shpreh. Universiteti Shtetëror i Tetovës shënon sot 20 vjetorin e punës dhe veprimtarisë së tij akademike. Dhe me këtë akademi solemne po i shënojmë sukseset dhe të arriturat e periudhës 20 vjeçare në fushën e arsimit, shkencës dhe veprimtarisë së universitetit. Me këtë rast, më lejoni që në emër të Universitetit Shtetëror të Tetovës të ju uroj mirëseardhjen dhe falenderoj për pjesëmarrjen tuaj me të cilën e keni nderuar universitetin tonë. Në këtë vit jubilar, për ullim me menderim të thellë para gjithë atyre intelektualet vizionar, që në 20 vjetë më parë e themeluan këtë universitet, si dhe studentëve, profesorve dhe bashkëpunëtorve të gjeneratave të parë, që e ngritën dhe mbajtë këtë institucion si promotor kryesor i mendimit të lirë dhe punës arsimore shkencore, të cilët gjatë dy dekadave në auditorit të këtij tempulli i realizuan ëndrat të tyre më të bukura, ëndrën e madhe universitare të dritës dhe diturisë. I pranishëm në këtë manifestim ka qenë Ministri Arsimit dhe Shkencës Abdila Qimademi. Universitet që hapi dyert për studime në gjuhën antare, hapi perspektivën për të rinjt shqiptarë, që deri atëherë detiroheshin studimet e tyre të kryejnë jashtë vendit. Ditëlindja e 20, patyshim, është rast i mirë për të rikujtuar periudhat në për të cilat kaloi ky institucion i shkollimit të lartë për të bërë ky që është sot. Universiteti Shtetëror i Tetovës arriti të përballoj ndërkëmbëzave dhe presioneve të pushteteve që përpiqeshin të marginalizonin dhe shpëjnë ekzistimin e tij. Universiteti ndonse u ngrit jashtë legjislacionit shtetëror të kohës, në kushtet e jashtëzakonshme, u bë kështjellë pa poshtur e dijes, ndërsa nga zyrtarizimi i tij, nga viti 2004, që u bë falë të ngulësisë së madhe të garniturës e atërshme politike shqiptare në pushtet, me një shpejtësi marrëmend se arriti të konsolidoj kornizën e vetë funksionuese. Para të pranishmëve me këtë rast, foli edhe Ministri Arsimit dhe Shkencës në Republikën e Kosovës, Arsim Bajrami. Një ngjarje historike, një ngjarje e rilindjes kombëtare për popullin shqiptar në Maqedoni dhe një moment kyç në emancipimin e përgjithshëm politik të shqiptarëve në Maqedoni, të jemi të gjithë krenarë për të arritur, kemi qenë të gjithë bashkëputarë të këtij suksesi. Si profesor, nga ditët e para unë kam emocion, sepse kam përcjellë nga afër rritjen e këtij universiteti, dikur një mision i pamundshëm, ne me sakrificën e popullit, me sakrificën e qytetarëve, me përkrahjen e tërë popullit, e bërëm një mision të mundshëm duke krijuar një universitet shtetëror, një universitet kredibil, një universitet me cilën sot krenohet tërë populli shqiptar në Maqedoni dhe një universitet sot që është model i reformuar i universiteteve. Për nder të 20 vjetorit të UŠT-s, Universiteti Shtetëror i Tetovës ndau 4 mirënjohje për profesor Dhori Kule, Shezair Rokaj, Petrit Bara dhe Mynir Koni. Ata u nderuan me titullin doktor honoris causa për kontributin e tyre që kanë dhënë në Universitetin e Tetovës. Me këtë akademi janë përmbyllur edhe aktivitetet për shënimin e 20 vjetorit të themelimit të Universitetit Shtetëror të Tetovës.